Me programe cilësore, informative, dokumentare, arsimore, kulturore, artistike, muzikore, propagandistike e të tjera, në gjuhën Shqipe, Sërbe, Turke dhe Rome, RTP e që i vetëm institucion radio-televiziv evropian që i jite hapsir të gjitha etnive të shprehen në gjuhët e veta. Programet e vëllimshme radio-televizive këtë shtëpi e ngrihen në më të madhe në Balkan, kurse sajuësit përkushtues të saj ishin jo vetëm regjistrues e dëshmitar të ngjarjeve të kohës, por edhe promotor të shumë ndodhive të tjera që e përcaktuan rrjedhën e historisë sonë, si java e marshit të madh, greva e minatorve e tjerë, ashtu që u bë sinonim i qendresës kombëtare dhe fanar i armërisë sonë. Përfundimisht, përpjekjet tona flijuese, dy dekade për ta mbrojtur këtë institucion të shenjtë të informimit, të artit e të kulturës sonë, të tradiqme, po dëshmojmë se Radio Televizionit Prishtinës është e pamposhtur dhe vazhdimisht po tërket në ndërgjegjen tonë kombëtare. Janë lënë kuadrat të verifikuara profesionalisht dhe janë marrë të tjerët, them kushtimisht nga rruga, dy fjallë anglisht se i kanë folë, dhe redaktorët, gazetarët me nëm, producentët, janë lënë jashtë. Këtu pjesë e këti faj janë të gjitha subjektet politike të Kosovës, të pas luftës. Se cila nuk ka veqim këtu, të gjitha janë përgjegjëse.